Raif qeni. E që ku kanë, që qeni ku kanë t'ja doj, kryt në sakis t'ja doj. O, Raif vllavi, o, Raif qeni. Pse bre, se cilën jo, po del në tonë megjën, herë nej, po ma qëtë, herë knej, po ma ki ku mush në men bre ti mo. A do me ta kry, do kryt me këtë sakicë. O pes. Hol! O pes. Mos më thuj pis. Mos më thuj pis se ta doj kry, ta doj pasha. Shumë, shumë ta një si, si. Shumë, them. Mu mërë se na bon thuj. Qen! Hec bre, hec, hajde. Hajde ka shpia. O pes. Me e që që tu e kam. Pi, thu, pis, më rëse, po ta... O, bo! Ga me shabat pa. Ga mirë. Ka fal që ti djallit të ri. Si kur kryta këshna do, se se u banë në borë, për në një halki. Në një në halk, më rë, lem të ra, to e ketë më shtë ra, to e zotë, se pasha dine i manë. E shka tani do me na shtin bela ne edhe me zvetja? Ta pe, që që dush më më vrone me djalë mixhës tani masanej. Jo, s'keni shka më vrati me djalën e mixhës, se i ratoj, unë të dytë i ratoj. A më ki me më shkenë burrni, kurrën e kurrës, më rë. Farë burrni e po, Ec, se na bo të hurë pi katunit, na sheh najkush. Mos e unë shkëri qenë! O, bo, shkojmë n'shpi folmi këto punë, hec. Bore që ishe konë. Bone hurë, krejt katunin, bone hurë, bre, pes, bre. Kërë të mi zhma birit. Të pasha zotin, po. Se... Po, pasha zotin, pa ja dojt kryt aty, s'ka me lonë. Po, po më hena për mirë që po e pa, po ku ka dalë që? Qeni, qeni, shkonën. S'mushën me në, hecë, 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 po ta daj kryën tje. Pse më nale, ta kisha vra qenin që ti ne ta kisha lanë. Po të nala bre bo, pse aja që deshte me bo ti? As nuk është ner, as është burrni. Burrni është. Për qenin burrni është. I hiksin një alate ato te arët e mexhët babuk që rametlia që m'i ka lanë. Qen! O bob, ka hyqmet e ka pleqnor që i zgjedhin ma mirë këto punë. Ah bre burr, ah bre burr, ah ku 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 haj me det haj, krejt katuni muhabetin tonë pe bojnë për ato mexhet e tua, ha. Po shyqyr që është ky djalë që ka qillu e që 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 e ka hek këtë bela. Ai boll një dy ma. Boll se qëtu ma ka pru. Veç edhe jo dy me mi për me kry. Qeni, qenë. O bab, shka puna me ato mexhe? Shka ishe rrok me mixhën, a ban me na kallzu? Babi, vllau jem, Hasan, po mi lun kort. Po ma dra venin e kur, babi. Ku? Bash qatë orë që ma ka lanë baba mu. Bash qaty, shkon e mi lun kort. O bab, nashta jam e re, s'më bje me fol mu, po, po du me thanë diçka. Fol, bi, fol, po të ngoj. Neve nana na ka dek. E tash je tu dash me bo edhe naj bela me met edhe pa ty, a? Jo bre, mi mos u bë marak. E njeh baba mallin tem. S'është ai që vret e ban bela. Hiç mos u bë. Mos fol ashtu o bab. Se e kishin pa dhe katunart. Atje te ara te punu tokën kish desht me të vra po nafake kishte nal ai djali vet Besniki. Ne me, jo bre pi. Ai me vra mua? Ai se, e shef ai. Pse shka do me bo? A mos po do me marr pushkën e me dal me vllavin tan me gazu nëpër katun. E marrja e Zotit shkova unë. Djalo. O bac, o njeri i Hiqmetit. A je lodh? Po edhe pa lodh jo. Po, po kam shumë punë. Po duhet çdo ditë me shku në sherr te Iqimeti. Bac, e di pra që ti Hyqmet je po mirresh me do punë, ku e gjatë moja, po basën ta po bre hajrin asnjëherë. Po pse bre, shka paska bo vaki? Vëllai me thonë drejtën e kam një hall, një mërzi ka gjatë moja. E po, hajrolla koftë, shka paska bo vaki? Po ti e di se na, për qato punë jemi? O, bac, e zezë dita. Ka dalë punë me vllavin tem. S'më pe qes në kry kurqysh. Jena rrok për megja, po me shtin, po ma lun gurin. Besa dhe arën baba që ma ka lon mu, po ma shtyn. Jo gjysa jemja, jo na tonë këtonë. Kogja keq i kam punë. E veç jo që muni me drejtu këtë punë. Se kogja fell kena hi. Hiç mos ki gajle. Unë e kam njerin që i mirret me këto punë. Mirë po. Mos ma le këtë punë asgjo. Të rri përmas qysh dush. Ku është nevoja edhe për pare. S'ka problem hiç. Të rri përmas qysh dush. Me thonë drejtën, unë këtë punë nuk e lo me kaq. Unë po du me dal me ner, se vllau e kam. I jemi apo inati nuk o kam le. E inati du besa me qu në vend. Aha. Shti pe di se shka po do me thonë. Po, duhesh me di se ka ligj, ka dhe ma ligj. Po, masi ti ke ngul kom, bëhet edhe kjo. E, aj se folmi. Unë e vesa që shkoj në sherr te Iqimeti edhe ta çoj një haber. Aj njëherë për të mirë. Bajs, për të mirë e falmni. Ku je more? Kushëri, more kushëri. Gjithë qëtu po të gjoj. Qa ki, qa i ki punë? Ma be kush mos më ngut se gajlet mëdhoja ka me dhonë. Po lejo kush se dertet e hallet si e kanë kur. Valla be kush, hallall ti të koftë se kishe nalë një marri t'madhe. E ti be, asaj baba jem nuk është ma i lamë. E na, po du të mu rujt mes veti, mos me bo bela. Po jo be kush se këta pleqtë e tujnë janë të ranu më doket me do do adete të këqija, me do inate, po na do të me rujt këtë farë pune, mos me hi ma fell se hor bom. Po kush po, po na gjithqysh do të mi nalë këto adete, këto zakone të vjetra. E me zgjidh mo këtë punën e megjeve, fushave. E nuk ban u korit për pak. Po bre kush po, Nuk u kon keq edhe ti me fol me babën tan e t'ja lidhëm kësaj pune kryt diqysh se vallai marre prej katunit. E qaja tokë. Veç jenë çu pesh këta e jotja jemja, jotja jemja, kush hajrin s'jena tu ja po. Që që sa vjet sa mjell që keq shkret krejt therra. Bile të kishum bo naj bereqet thot njeri pak hajde jet syni po. Hajt hajt ti kush se foli une e ndreqna kismet këtë punë. Pa merak rri. Ani kush mos e le asgjë se ika une. Hajde. Hajde për mirë. Ah, një ditë e moj kish, pas një grue ishin kon, ah, djemt pa martue. O ishin kon djemt pa martue. Pi. A po na i ban një dy kafe, amo dy kafe të mira. Po, më një Se një në Hyqmeti e këtë kam këto, a? Po, më një. Hajde. Faleminderit për nderin. Dhe me njerë kafshë. Ke dalë i meçëm. Ma i meçëm se vllavi jot. Me thonë drejtën, gjithë ma i meçëm jem konë. Po puna moshë se u dashke pak me lëshu pe. Masi ai nuk po merr vesh, nuk po kupton. E, ne ta gjon belon. Ti ma s'miri e ki bo këtë punë. Pse ke vendos me zgjedh këtë problem me Heqimet. E, e din ti se kur ta vendosmi na një punë, nuk ka forcë që e prish. Po, me thonë drejtën, për qëto ty të lesh këtë punë. Po ti kallzom, a more vesh naj sen, a lojti naj sen puna, qysh o puna? Po, bacë, une fola, me krejt, krejt zyrat hina, edhe më thanë se nuk e kishni punë bash mirë me tapinë. Po e, ti di si tanë shqiptarët. Halo, halo në emën të katragjyshit, mi gjithë ta herë. Prej Turkit, të kënëjmë, kanë me qashtu. Po bre, po, ama ti a e di një punë, se shteti mujtet me jo marrë krejt tokën e jetni pa to. Po, keq të kola. Po çka po ta merr menja, i gjinit ilaç kësaj puna. A be, unë ja gjej ilaçin, ama kjo punë s'varet veç prej meje. Ato që po janë nëpër zyra në sherr, edhe ato p'i kanë do kushte. E mora vesh këtë punë. Mirë. Po nga, bjeri rrafsh kësaj pune, se nuk po du me bo naj farë ngatërresë. Ai çmim s'më ka kallzu. Ai pe lyp at çmimin që i rrezikohet. Kjo punë asht shumë me rrezik. Nesër mujtet ai m'u damtu. E di, e di. Po veç fol, sot kanë thonë. Jo, jo, ai nuk më kallzoi çmim, veç tha, duhet me pagujt diçka e me rregullu krejt dokumentat shtetit, me tapi, me me krejt dokumentat me pas në rregull, mos me pas nesër problem. Gëm. Krejt dhe punëve ju rri karshi. Nëse është nevoja, edhe bërë që kam i, veç punë në të mi kry, qysh duhet? Ki besim te une. Une kam me bo, kam me hec krejt zyrat, e kam me bo qysh është ma s'miri. Hiç mos ki gajle. O babë, çka je tu bo pash zotin? Pse bre çka u bo, çka paska kris? A më the ti mos me bo bela? Po mirë be babë. Kallzom ti mu, Hiqimetin çka e ke përzi këtu? Po mirë bre mirë. Ti po thu, bela mos bën. Tash, pse ke pru Hiqimetin? E çka, m'ja falë në keta, çka do të ishte me thonë? Me të keq jo, me të mirë jo, e tash, m'ja falë kejtën ati. Po jo be babë se unë e ndreqi këtë punë. Kisha folë me Besnikin edhe kishmi kry këtë punë. Po le bre ti, çfarë të folë, po ti hala xhamit. Qysh je ti, a? Ti ja qet gurt, ku të ka qef aj? E qe besa. Unë jam burrë me nam. E mu aj, s'un ma dredhën. Po çfarë burrnie be babë? Mu përla vllavi me vllavin, e tana Hiqimeti me hi n'midis, e me aj me jau da tokat me jau da. Po dhe ma, mos ma zgat ma shumë. Unë e kum zgjedh rrugën ma të mirën, qysh dohet. Qe besa, edhe tapijat kam me i marrë. A mujte be bir, ku je tu shku? Qe be nonë po dal, po dal pak se diçka s'jom mirë. Pse bir, shka ka bo vaki, shka u bo? O, ai mixha jonë, kish shku e kish paraqit bobën n'Hyqmet. E, po don me bo hala ma keq punën. Kadal, kadal be bir mos u ngut, nalu, se nashta edhe ai ka ni që ka desht mi mshu me sakicë baba jot, e s'ka pas kujna mi kallzu, i ka kallzu atij, atij të Hyqmetit. Mos u ngut djali jem, kadale. Oj, nonë unë e di që boba po gabon, po edhe ata ja ka nis, koxha si shumë janë tu gabu. Edhe unë fola me Ilirin, E la me zgjedh bashkë këtë farë pune. E ai farë djali koxha premtoi që ko me zgjidh punën me babën e vet. E tash dal zatetna me ta e ta shoh ku e ka lon ai burrninë e vet. Aj kuku për mu edhe ju që tash ti pasni mund gjitë, ha? Ma bre djali jem mos u ngut, ma me nonën, ma ngoje ti nonën tone. Leje idhnimin e sabahit, leje për n'aksham, djali jem. Bile ty të ka nona të meçëm, Leje djali jem krejt për nesër këtë idhnim. Hajt. E ça po thu ti nonë, me na ardh Hyqmeti këtu para se me fol unë me ta? Kadal biri jem, kadal, hiç mos u ngut. Hajt se merret vesh puna. Hajt be, hajt me nonën, hajt shko. Shko ti kryj qato punë edhe hiç kurgjo mos fol. Aman bre biri jem. Ani nonë, ani. A ban me nonën, hajt me nonën se ty të ka nona të meçëm. O, kuku për mu bre. Mos fol kurgjo! N'drrasë të vekut o kush po qane Qano si zeza o për jarane A u lodhe o vlla? Oj motër, jo be motër qe qëtu tu nejt. Ti ça bone? Qerdha. A i bone punt, a i kryte krejt se ti të kena mo në vend nanës të kemi. Jo be vlla, s'jam lodh. Po jam mërzit për këto punë të babës edhe axhës. A nite? Shka? Që çka lypke ai katunari me babën. Vallai keq u bo. Baba e kish lajmëru axhën n'Hyqymet për me jau da mexhet e arat. Me ka me da, me vllanë. Ti e di se çfarë axhe kena, e ishalla nuk bëhet naj bela. M'doket po dojnë me na marrë në qafë krejtve. Po qysh kena me ja bo se? E kryj unë këtë punë. Dal e gjej Besnikin, e si t'jetë nevoja kam me ju shku në shpi e kam me kry këtë punë oj motër. Veç ruju o vlla se tash gjaki osht i nxehtë e inati pe mujke njerin. O vlla t'lutna ruju mos e le me mu bo naj budallaki a naj sen. Hajt motër, mos e boj atë gajle se unë me Besnikin ti e di se si vllazni jemi. E po shkoj unë pak ka arat. Ku je more kushëri ti? Po, ku e ki atë farë burrnie? A ki naj trohë burrni a hiç? Kadal be kadal. Çka ki kështu? Çka ngutesh? Mas pari vet, a jeni krejt mirë, a jeni shnosh rahat a? Le bre kushëri, lemi këto muhabete këto lojna. Po, a je burrë, a ki naj trohë burrnie, a çka je ti? Po be kush, po? Po burra jena. Po çka ki, qetëso, kadal se krejt punë kanë mu zgjidh. Jo bre kush, jo, nuk po qetësona. Se, a e lam na me fol me ta? Unë e fola me babën tem, e, e rregullova kështu këtë farë pune, bile bile edhe ja ula krenarinë. Ti a di çfarë krenarie ka ai? Ky baba yt prap kish shku tinza e na kish lajmëru në Hyqmet. Ngo kush, beso që nuk kam ditë. Kur e mora vesh, e nala, po apet kam e nalë. Jo be kush, jo, ti nuk e ke nalë hiç. E ardhë njeri i Hyqymetit e ja ka lyp babës tem tapijat. Bile, bile, ai njeri i Hyqymetit, koxha ka kërcnu babën. I ka thonë që mundet me ja marrë krejt shpin, e me ja marrë krejt tokën, ose me ja qit juve, ose me marrë Hyqmeti për veti. Qajo punë nuk ndodh kurrkush. Po kismet unë e kry këtë punë. E kam me fol apet me babën. E kam me zgjidh këtë punë qysh o ma s'mirti. Jo, jo. Mos fol hiç ti, se ti sa ma shumë po fol qaq ma zi pe prish o kush. Po, masi e keni nis këtë punë me Hyqmet, me Hyqmet le të zgjidhet kjo punë. Kadal o Besnik, kadal mos u ngut. Se i bon zgjidhja e kësaj pune. Si t'jetë puna vij n'shpi te ju dhe e zgjidhmi këtë punë. Jo, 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 ti në shpi teme s'ki çka lyp me ardhë. E le mo me ardhë tjetër kush. Qysh o bo nervoz baba. Po i pasha zotin ju vret tonve. Edhe ju kisha lut sa ma larg rrini e mos na qitni telashe tjera. Se koxha na keni bo nervoz e na keni ul burrnin. Ani mirë o kushëri, ani. Qetësohu e menoje mirë këtë punë. A erdhe o biri jem? Po erdha oj nonë, po e pash atë pisin e nervozoj edhe ma shumë. Pse shka u bo, cilin pis? Ilirin e pash. E fola për atë Hyqymetin që na e ka qu neve. U bojke që nuk di sen. Apet m'doket njëjta dredhina tu dasht me na i bo. Po nalu be bir, nalu mos u ngut. Shko ti edhe një herë, fol me Ilirin e me axhën tane, e nashta e mshelni mo këtë punë. Jo, nonë jo. Unë i thash atina që mos gaboni me m'ardhë mo. E, masi e kanë qu ata Hyqymetin, le të zgjedhin me Hyqymet, pra. Le bre bir, po mos i zi ti besë Hyqymetit, hiç Hyqymeti, çfarë Hyqymeti, se unë sot me sytë e mi e kum pa, babaja tu i dhonë pare. Ani me pa tinza meje, i dha, jam shefi, kështu ja shtini. E ai, edhe me veshtë e mi e nita, unë e tu i thonë ai. N'dash me marrë mexhën ti, Ai njeri po lyp pare. A baba i dha pare, a? Po, more qysh s'i dha? Jo, po, ku s'u mush men edhe ky gjatë vjet i ka bo. Po hajt se dal folën me ta se poshën, na bërë ishte. O babë, e takova sot Besnikin. Ju kishte mejt hatri që jau kina qu Hyqymetin. Besa je ngut pak. Jo bre bir. Mos u ba marak se din baba. Hyqmeti këto punë i zgjidh. Qysh është ma s'mirti. Mos u ba marak. E zgjidh o babë, e zgjidh. Po ti e hup vllavin. E unë e hupi kusherinin. E për çka? Pse po ta jep arën Hyqymeti? O bab, nuk ban m'u prish me familje për një tokë. As nuk jena tu e punu. Jo bre bir, nëse është nevoja, kam ja bo vorrin për s'gjalli. E nëse e don ai për s'dekni, unë kam me hec, kam me hec po me ftyrë t'bardhë. Po çfarë ftyre o babë? Me shku ti me vra vllajn. Ja me kërku Hyqymeti me vra. A ftyrë po i thu kësaja. O bab, sot prap ish kon ai i Hyqymetit. A çka tha? Qysh? A prap sot ke fol me ta, a? A t'thash o bab, pa fol me neve, mos i zgat punët me ata. I ri je ti për këto punë. Si ti nalo. Ja musha unë ati kush. Shko larg të ditë i zgjidhe këto punë. Bëhet mirë. Apet pare i ke dhonë, a? Ti njëherë i ke dhonë. Tash për s'dyti. Edhe prap sa pare ki me dhonë. Edhe në fund me vllavin idhnum. Nuk i di shka kjo punë kështu. Bëhet. Lene ju këtë punë. Baba e ndreq këto. Ani baba, ani. Veç ta shohmi ku do të dale. Ku je oj bi? Pi kurrit s'të kom pa. Fal o Inxhe se s'të pash. Qysh jeni, a jeni mirë ka shpia? Qysh me kon mirë oj bi me mërzia me gajle. Këta pleqtë krejt jon tranu. E na mërzitu. Po hajt çka kena me bo që qështu. Ju a jeni mirë? Mirë me thanë o Inxhe. Po Iliri pak me mërzi qashtu. Besniki u ka idhnu, knej baba ka hi me atë Hyqimetin thellë. Ja ka nis p'i merr pare, e knejna Iliri po bohet nervoz. Ku, kush ka jetu m'kallzu, pa edhe juve po ju merrka pare, ha? Kuku. Po Hasani tri herë i ka marrë mëj. Jo për po lyp ky, jo po lyp ai tjetri, jo për tapia. Oh, paska me na thik more. Kuku për neve o Inxhe, po dashka me ju kallzu djemve. O Inxhe këto i paska shti n'dorë Hyqymeti, po dojnë me na lanë pa tokë, pa pare. Kuku mirë e ki valla çika jem, e din shka bon ti, shko bija jem mule. Mule shko e fol ti me Ilirin, une po foli me Besnikin e nashta kryhet qikjo punë. Mirë, shko bija jem mule hiq mos e le këtë punë shko shko. Nisu nisu bija jem ma shpejt. Fol, edhe une shkova po foli me Besnikin. T'i kallzoj. Kuku për mu. Shka koka bë nalu more knena t'i bi. Nalu që knena t'i bi të shkoj. Ngoni ju dy shka po ju thom. Këtë punën e arës me mshel menjëherë. Po, pse po thu kështu e nonë, çka u bo? Takova Zanën, kallzoi që ai djali i Hyqmetit po i merrke edhe atyne pare. U mytën tu na vjedh, edhe aty, edhe ata, edhe neve, u fikëm krejt. S'e di deri ku shkon ma kjo puna. U fikëm krejt, ha, të dy shpitë, edhe na edhe ata. E për shka? Ha? Për një arë, që as nuk e dim bile se ku është, e që nuk ka kurrfarë vlere. Nuk është këto punë vlere. Hiç s'më intereson puna e vlerës e sa kushton. Është punë burrnie. Mirë e ka nona. Për me ta ul burrnin, ta ka ul Hyqmeti. Po, mos foli naj fjalë t'ron e me t'ranu se të kam babë. Po, kokna korit edhe une po m'doket. E këtë punë e ndreqi une me Ilirin. E, e që don tani ti me qitë pushkë, Qit në mu. Shpejt të fol bre. Që don mu shty me dikan, ki mu shty me mu. Se prej qetashtit, ajo fushë është e jemja, e i bëj çka du une. Mirë e ka djali. Qashtu është. A ti, neve krejtve na ke korit, na ke marrë në qafë, ha? Po, vallaj, me hajt shko biri jem, shko e fol atje, e merru vesh, si o mirë e ma mirë e kryje këtë punë. E besa edhe paret ja ke harxhu djalit, A ti biri jem shko atje fol me ata e merruni vesh edhe kryje këtë punë. Po po nonë, menjëherë po dal e pe gjoj. Ua kush? Çka më kishe thirrë se më kallzun te shpia. Thanë të ka thirrë Besniki. E hajri e datë. Po, po, kush, po, hajri e donë, po, Hajde se na duhet me do këtë punë, qysh o ma s'miri e mos shtim ndërmjetësus mes veti. Valla be kush, po më vjen mirë se për hajr paske thirrë. Ngom kush? Fol. Se më kallzoi nona që Hyqmeti p'ju merrke pare edhe juve edhe neve. Ngo be kush? A po sheh këtë arë? Po. Kjo nuk po bojka as vlerën sa na ka marrë për një herë Hyqmeti. E na kena pagujt 5 qësi ara për ta. Po garant edhe ju një 5, sikur na i keni pagu. Qashtu është o kush? Se të kom thonë edhe une. E nime edhe baba pak u ngut. Le kush tash kush u gut e kush s'u gut, nuk ka mo rëndësi. Na kush tash duhet me mshel këtë punë e këtë njerin e Hyqmetit duhet me mbajt sa ma larg. Edhe kush o? E drejtojmë na këtë punë qysh na ka hije, Edhe i qesmi qysh na duhen neve e shkojmë në shehër i qesmi tapijat qysh na ka hije e jo me ndërmjetësu se kush. Allah ile Besnik kallzom qysh po do me lon se nuk po du mo telasha me na me na ardh mu në shpi non stop për dit e a i caktojmë na dy mexhet edhe e kshyrmi na se kujt i takon kjo arë. Ilir. Ngo më të vi. Mos e lodh kryt ma shumë mu për këtë punë. Se unë e kom folë edhe me babën tem këtë farë pune, e që i kom, i kom thonë nëse do me m'vra, e me vra dikon për këtë punë, mas pari dush me m'vra mu. Valla Besnik, që tash po shkoj te shpia, se edhe unë qashtu kam i thonë. Ani Ilir, hec ti shlirë, e merre hoxhën e zonën edhe vini për drekë te na. Edhe ta kthejmë familjen që kemi kon përpara. E për mexhën e arën, mos u lodh shumë. I ndajmë qysh dush, qysh ta dojë ty zemra. Se edhe ashtu nuk kanë mo vlerë. Ashtu kështu i kem hup këto. Na i hongër shteti me ara, me pare, me krejt, tu shty këto pleqtë tonë mes veti. Hajde kush? Për të mirë, o Besnik. Mos harro për drekë. Kismet, me të mirë.